Departamenti shërbimeve këshillimore dhe teknike, cilësia e farës ndikon në redimentin e grurit. Të nderuar fermer, suksesi i kultivimit të bimës dhe kultura e grurit varet shumë prej faktorëve të cilët janë punimi i rregullt i tokës, furnizimi me ujë dhe materieve ushqyese. Gjithashtu varet edhe nga cualiteti i farës që mbjellim. Fara e cualitetit të lartë jep bimë që me shumë sukses ju rezistojnë kushteve jo të mira gjatë vegetacionit, dëmtuesve, sëmundjeve, barojave dhe thatësisë. Në prodhimtarinë bimore dallohen dy lloje të farës: farë merkantile dhe farë për mbjellje. Fara për mbjellje është e zgjedhur para se gjithasht duke analizuar cualitetin e saj për veçoritë e saj, si që janë pastërtia, mbishmëria, pesha hektolitare, lagështia, infektimi, madhësia, forma, ngjyra, shkëlqimi dhe era. Pastërtia e farës ka rëndësi. Shtesat apo primesat mund të jenë si të vdekura fizike, të cilat nuk janë të dëmshme, dhe ato biologjike, të cilat janë të dëmshme. Sasia e madhe e primesave zvoglon pastërtinë e farës, e me këtë edhe vlerën përdoruese për mbjellje. Fara me përmbajtje të ulët të vlerës nuk guxon të përdoret për mbjellje dhe definohet si farë merkantile. Për zgjedhja e farërave cilësore ka rëndësi vendimtare në arritjen e rendimenteve të larta të gruri. Përdoreni farën origjinale për mbjellje. Për këshillat e vazhdueshme për cilësinë e farës dhe informatave tjera për regjistrin e varieteteve të grurit të certifikuara dhe temave të tjera në bujqësi, drejtohuni këshilltarit komunal për bujqësi dhe zhvillim rural në qendrat këshilluese informative komunale prej nga ju vini.